Gati 50 vite kushtuar sportit, karrierës e angazhimit sportiv. Bashkim Haxhi Musa është njëri nga personalitetet sportive që jo vetëm angazhimin, por gjithçka i ofroi sportit e karrierës së tij, e cila nuk qe lehtë në fillim. Gjithçka nisi kur Haxhi Musa nisi të merret me karate e krahas kësaj edhe me sporte tjera. Është mi fakt që unë dikun vitin 78 kam fillu për herë të parë si garus, ndërsa edhe më herët që jam marrë me sport, por mujnë me thonë që dikun 50 vite i kam bërë sport. Vite, edhe kryesisht fillet e kam pas me karateën, pas karateës, pas e që e kam pas që kam suksese, kam registru fakultetin e kujtullës fizike në Prishtinë, jam gjenerata e pare të fakultetit me 1979, edhe prej aty në të mbalë kohë. Këto që ka po e thëmë më ka nëzit, edhe fakultetin më ka nëzit sporti që të registroj një profesion të abajt të cilin edhe du mas shumëtën. Edhe kështu që ajo më ka shtyën në atë periur nga viti të lejtë. Une krasë i karatejës e kam lujtë edhe në bomen dikon të 13 vite në i klubin e Qelikut të Berizalt, edhe jam marrë edhe me sporte tjera pasi që kam dashtë me qenë një student ndoshta pak ndryshi që tani edhe notin, skijimin, pasaj të futbolin ma pak kam shku për shkak se futbolin e luishin të gjithë dhe ishte një sport pak ma popullor, ndërso të sporte tjera e më lindu me qenë një prej sportistëve kulmorë. Suksesit e mija ma të mëlloj e kom arritë përshonë vitin të lejt dhe në lejt, kur kam qenë edhe në karate, kam qenë në reprezentacion të Kosovës, edhe ndi një klasikur në vitin të lejt e 4, në trajneri Beqer Bursin sa më kaftuën si lojtar rezerve dhe në Borcin në të asoj kohë, me lujtë në mbrojtje, pasi që onë kishna shkallësit një aja, por ajo ka zgjatë shumë pas, të përka të obligimit të mija që i përmë pas. Onë e qështë kur kam qenë i vogën, na e kim pas lu minoa fërë dhe onë të në tregu shkallësi në uj, edhe aty e përmë pa që kam mundësi me qenë një nëtus, kam mundësi me qenë një shkortist, edhe ajo më ka shtu e para, si fillet e para e kom marrë me lumin e në redimës, që e kom pasë për shpijës, edhe aty e kam i dashtë edhe sportin e notit. Pas taj sporti karatejës, di që është dashtë, një dhëtë mija ka dashtë sportin e karatejës, edhe ajo ka qenë në si fillim i hyrjes në sport, pas taj orë jemi mishnu me ato, edhe unë jemi mishnu drejt për drejt në sportin gjithëherë. Mujnë me thonë që ndoshta jam një prej figurave që në Perizaj që 50 vite i kumë bo aktiv në sport, pa mbasisht a kam qenë nga rus, a kam qenë në reprezentacion, apo kam qenë edhe punëtor sportiv. Po, realisht nuk jam vjekën prej asoj dhe mije, sepse e kam dashtë edhe në shpesh e thamë për mu sportit dhe familje e në qajtë të tjera i bajtë. Periuda e viteve 80-a ishte prej kohëve më të vështira për Haxhi Musën, presioni për të ndalë sportin në fakt nuk e ndali atë të vazhdoj angazhimin e ti. Pjesa më e rëndë ka qenë për mua vitet 81, ku për shkak se kam qenë edhe pjesëmarrës i demonstrata në atë kohë dhe kam qenë i penalizuar për pushtetit aso kohë, një vjet e kom humbën në fakultet për shkak se jam përjashtuar, për shkak demonstrata, pastaj edhe në klub një vjet më kanë unë e falenderoj shumë trajnerin Fare Mahalla, kura e mësot bashkim ka pak presione, unë e kam që ti mu largu, po ti mos u largo, ti prap stërvit, se unë e tham që jo është, rogëm, jem kone ato vitit trona, pas taj në vitit në dhejtave që unë jem bo shumë i pje, ku nga drejtime dhe e këmë këptu unë, edhe politikat, po edhe gjona tjera e këmë këptu që ato janë përkashtës. E kështu që unë e prap sportit që këmë dalën, edhe kam vazhduun, edhe jeta jeme është, dhe më thonëm, mujë me thonë se dita prej 12 orëve, mujë me thonë se 8 orë i kam pasë sport. Kështë? Ndoshta herë pas herë edhe vajtër dhe mejët. Kjo e kumë pa që është një pjesë e jetës, pjesë e shëndetit edhe pjesë e kulturës të onë që në atë kohë nuk i kemi pasë lejë. Kullë për shambull mujë me thonë që une, pas martesës, për shambull, në njerë mujën e pare të marë gruë, këmë do të në vrapu, për shambull, kërë shumica e popullatës ka kesh me mu se këtë po denë dhe po vrapon. Po unë kam bërë sport edhe atëhere, edhe me familje, edhe thmiq i kam bërë të gjithë, i kam në të vazër unë. Nuk i kam leo me shkullë fakultet për duhës fizikë asin, por të gjithë i kam bërë sportista për shkak se e di që është një profesion që fillimisht e rrë shëndetin e pastaj edhe e kryon edhe ilusijën për me shenë shpërës të o kone e ronë përshka këse unë këmë pasë probleme edhe në fillim e së këmë pasë probleme edhe me prindin, se prindin nuk e ka dashtë me shku në sport, përshka këse ne kemi jetu në atë familjen e përbashkët edhe u deshke me përnu si smi, e këtu që ati ju duke që kjo është një punë e kutë.
e ma vonë edhe aje ka kuptuar, sidomos në periudhën e viteve 90, kur Adnan Menuf si naftan për me qenë trupruet e rrugovës. Nga të përkashëm, jo të presëm, edhe atëherë ndjetë i krenari të brama se që ja kumë pas kortit, ja ke farin edhe tash ke shku edhe në atë pjesë, edhe atëherë jam liru dhe unë vitet 90, unë jam liru për atë një presionën, edhe politike, edhe familjare, se që dërgjo o këftuun. Kësan politike, se veshë ishë Jugoslavia urë rënu, thëja se gati tërësisht, edhe arshin dhëtë e mira për neve, edhe pse ato e konë të mira në atë kuptimin që na e pashmi që përënot, po për i drysh jo konë presion shumë i manë, edhe shumë detrona, sepse ju e dini fort mirë që pavarësimi sportit kur ndatë, të gjithë sportisat kanë qenën aktiv, edhe realisht dhe presioni mojë madhë i ka bo arsimit edhe sportit. Po flasmi për mjitet në lejta djeri në periodën e lushtës. Ndonë sa zveshja adekuate nuk ishin, nuk i mungoj vullneti për sportin as në rrethonat më të vështira. Bashkëpunimi me familjarët sportist, miqë të shokët që i ndanin të gjitha pritimet bashk, dimoj në mos dërzimin e përgjith shumë dhe balafacimin më të letë me sfidat. Kushte nuk ka pas shumë, përshkak se kemi pas një panesër, pasaj kemi pas probleme me veshmbasje. Në mund e thonë, mund e thonë që kur i kemi ndeni, por të remirë ka Adidas, ngollë që e s'kena fjetë me tupi i gzimi, si s'kena pasën, kushtë të tjërë konë shumë të dopta, po dhe tjërë konë shumë. Unë, na pambarësish, a kemi pasë, a s'kemi pasë, por shumë, unë e për herë parë, kur ne shkojmë në menimi 1978, unë e marë dhe në parë, medalën e parë të karates, medalën e artë të parë, dy karates të Ferizaj e Bione, në 1978 dhe marrëve në par në Ruven, edhe prej aty disi ndihem krenor edhe mundohem me qenëm në një sportist, me u boni sportist unë mërë, edhe rarisht edhe ajo ndohë. Zakonisht familja ime kanë qenë kryesisht në ndoshtë ashtalit për si sportista, edhe mujë me thonë që një prej të shodrave, i vendbaninë, në komunën e Ferizajt, që ka kontribu mësë shumë të në sport, është familje Agjilosa. Kur thamë ato, e thamë me shumë përgjithsi, sepse diri me tane, edikoll, i kemi 23 djemë edhe qika që kanë qenë sportista aktive në fër periuda kohë. Sportista aktive kanë qenë në Ferizajt, e që kanë përfasu komunën e Ferizajt në gara tjera të ishë Usavijës, por edhe të tani të Republikës Kosovës. Gjithëherë, ne kemi pas vend takimin, ku ne jemi ullë, kemi biseduon, dhe si të bojmë ngritjen e sportit. Muj me thonë që, ndoshta, të familjarë të tunë, edhe pse kanë qenë më shumë, kanë fillu me në avonë sugjerime të gjithë që ne kemë sa ma aktivë në sport. Ka momente shumë, sidomos në periudën e viteve 80, kur për shemë ne kemë qenë karatista, ka pasën në embolista, ka pasë judista, ka pasë boksier, ka pasë futbol, të gjitha sportet. Edhe tash e kemi provu si fmi, 18-deqari, 17-18, hajde, apo mund mi 4-5 vetë me rejni karatista, të ka qenë ajo forma që, a kemë punë fmi ishë, po ka qenë ajo forma apo mund, edhe është një vërtit që s'kanë mujtë me e realizuën, përshonë se na kemë poshë shkaci jarën dhe kërështë të majën. Edhe krejtë këtu e kemi fituën jo vesh në Stërvijqe, se Stërvijqe o më thamë më të udhërëfy, më të qenë një rrungë sa me ditë shka me bo, pasaj krejtë këto, dhe zboshku me djonin e mi gjithë besimin, edhe të tjerët kemi ushtruën për zdo ditë 4 orë një. Për ato dhe kemi mëri që ti jemë kampion për Kosovës në periud, sepse karateja s'ka qenë sport i zhvillum, sot shumë letë mu po kampion, se gjdo gjo e shefe dhe e prej, atër në asë nuk e kemi di qka, për posë fari me Allah që i ka di qka o karateja, dhe tjere që kemi qenë analfabet, kënë për herë parë kërë i mi hinë në salë, s'kemi di, sa në s'kemi di për sportin, pasa e në ka një shumë regullat, edhe unë e fari ndërë shumë se edhe në ka edukullat për primën e sportin, sepse ka qenë sport maj disiplinu, edhe nëse në periudën e vitem të hershme, është thonë se karateja o sport i rrugashme. Vesh bindën e, ta një bindë komuniteti shqiptarë, se që karateja nuk o sport i rrugashme, po është një sport e cili e zhvillon edhe shkasit e njeriut
si fizike, ashtu edhe mendore, më shumë të pijgjitha sportet. Të gjithë historinë sportive të para luftës e pas luftës e din pak njerës, por për ta faktuar atë në një libër, tashme në përfundim për librit, është Bashkim Haxhi Musa. Një përmbledhje me mbi 800 faqe, tregon faktet se kur nisi sporti, tregon sportistët në përngjarje e periudhat të ndryshme, atë sa tregon vetë personalitetet që kontribuan shumë ndër vite për sportin. Rami Adidasit ka qenë humbje e madhe. Edhe kjo për mua edhe kur kam shku në Prishtinë, edhe kur kam shku në luftë, gjithsesi kam jetuar me sportin. Edhe kur për shembull ndërgjoj në pjesën tjetër të zonës se Adidasi udhëheq komandën e udhëheqë pjesën servitore, unë u knaqsha, sepse një profesor i luftës fizike dhe udhëheqë strategjive dhe të zhvillimin e forcës ushtarake tonë. Kështu që kur kemi arë pas luftës, kur kemi arë në Perizaj, në mbledhin e parë, kur janë caktuar lloj organe me komandës, atër Shpibuja, komandanti zonës e Vetpere dhe shumë të tjerë, edhe drejturia civile, onë për mu ka qenë i kërkis me shku më një fabrikë, me shku si përgjes, sepse u deshke me delmos me i quen njerës të në përvendet caktume, ishte 15 qëshori, 20 qëshori, po 5. Edhe unë nuk kam pranu, po unë kam përpon që të shkoj drejt në palestër sportën. Edhe kërë kom po palestër në atë gjendje, edhe kom shku me lip dokumentacionin e sportët, aty nuk kam gjithë kur gjatë, gjithë gjatë ka qene demolume, ka qene shkatrume, kam gjithë besoni flok të gjata, që dysho që janë dvojza, gjak ka pasën, ka pas disa shpata, që janë i fatkisi e modhe që nasi kemi rujt, edhe s'kemi pas aparate me i kura. Nga të ko, edhe e kemi morë, e kemi pasru një pjesë salës, edhe nga aty mund ka lind ideja që asni dokument ju ka sportiv, ta shka do të ndohë me neve, kush do të shkru një, ku do tjetë historia ju, kur të gjitha dokumentacionet janë ndjek dhe i ka morën Serbia me vekë. Atëre gradualisht, pas një muje, të e falendëruar kolekë që i kom pasë sportit, edhe kam kryu edhe kolekëtën luftës, e kam kryu stafin tim në palestër, edhe o konë një fatmirësie në modhe që Ilaz Dabinovci ka qenë një punëtori cili ka punu shumë kohë gjatë në sport, edhe një djallë pedajti, zoti që i ka njohë gjanat, edhe jemi ullë me ta dhe unë ja këmë dhanë një propozim Ilazit që duhet të bojnë një histori të shumë nga vetë, sepse asë një letër u kikim sot. Edhe Ilazit nga të ka kërku që është shumë e qëllume edhe të të bojnë aktert të cilët e ka dhe gjithu sport. Edhe në vitin 2002, unë e kam bërë takimin e parë me 50 aktertë që i kanë dëshmi, që i kanë proceset, edhe me shkrim, që i kanë të bua aktertë të cilët e kanë zhvillu sporte. Qëta aktertë që i kanë bërë në 2002-2010, dikoni, ka zgjata e periudhë, sot asë njërë nuk kanë në këtë botë, dhe më thënë. Unë kam rrimi morë shenimi për tyne dhe prej atyne edhe nuk janë pak, dikoni janë bi 200, që i kanë bërë për gjitha lojët e sporteve, edhe ajo fatmirësia ja me ka qenë që ku i kom vimbulua të shënimi. Atëre, përshka këtë mjetë financiare e kom ndërprejsis, kom ujtë dhe shumë atyti. Por, e kom di që një ditë kom e ndodhë kjo, që kom e ubo një historik, kom e dolë. Ndoshta nuk dhe tjetë 100% i përkrim, veç 90-95% kom e qenë shumë i sakë, përshka këse ato shënimi i kom edhe të skanume, që i kanë shku vetë me dorët vetë ata, e që unë i kom gëmbullu, tani për tani dikun janë rrëth 900 faqet shku me, që unë i kam du t'i lidi ato dhe kom i dërzu në arjivës të qytetit, pas botimit liberës, dhe kom e morën edhe faktografi që mi kanë dhonë ata, zboshku me ato dërshkrimi, edhe faktografit kom e ngjitën dhe kom e dërzu në arjivës qytetit. Në kjo, mund ka shtyën që unë ta baj një historik. Ajo ka qenën, ideja jam e qyshe ka hershme, por thash për shkak mjetëm, por në vitin 2023, dikun ministria e ka shpallë, dhe më thonë një ministria për kulturën e sportit, e ka shpallë një konkurs që të aplikojnë për grumbullimin e shënimeve, se të njëtën gjo, qyshe ka pas komuna e Ferizoj, unë e ka atë bindje 1.000.000% që i kanë dhe komunës tjera. Dokumentacion e oazë gjasuën, nuk ka shënime, edhe qka ka bo ministria ka kërku që a modën me grumbullu shënime, më najshjel shënime në ministri. Dhe tani, une e kam një obligim ndaj ministrisë. Më më shtrullë, vetëm grumbullimi, rështimi, skanimi, lëktërimi dhe dërzimi, jo edhe shtypi. Tash une e kumarë dhe njëmë përfëndime si për mërëna
15 ditë, edhe pse po dalin nga gjona timta, mërëna 10-15 ditë, mendoj që ka me u përfunduun, shpresoj ato, besoj që nuk ka mo qka shtuot, por prestemi që komuna apo ministrija ta ban shtypit. Nëse ata nuk e bojnë, une nuk e kam ndërmen të shtypit, dhe risa ata nuk vendosin si shtetë, sepse ky libër i përfshin të gjitha sportet që kanë ekzistuar në nga vitin 1945 deri në vitin 2000. Edhe ato që kanë ekzistuar janë shumë përmendë. Edhe ato që janë krijuar në vitin 2000 përmendë. Dhe më thonë, deri në vitin 2000 është limiti. Libri me historinë e sportit në Ferizaj së shpejti do të jetë në dorën e lexuesit.